Faleminderit zonja drejtuese e seancës. Faleminderit zoti Ulqini për urimin tuaj. Faleminderit gjithë kolegëve dhe kolegëve deputet që morën pjesë, gjithë kolegëve dhe kolegëve që votuan pro, por padyshim falënderim veçantë edhe kolegëve që votuan kundër. Por duhet falenderoj në mënyrë veçantë kolegët që mungojnë këtu, pasi me mungesën e prezencës tyre, ata në një farë mënyrë më kanë nxitur për të pranuar kandidimin dhe këtë përgjegjësi shumë të rëndësishme. Nuk kam përgatitur ndonjë fjalim dhe pak më parë më erdhën 2 fjalime të improvizuara. Dhe sa herë kam dëgjuar këshillat e zotit Dokle, kam patur sukses. Kështu që po flas pa letër. Çdo politikan është gjithmonë midis 2 raporteve, pushtetit dhe demokracisë. Unë kam zgjedhur dhe do zgjedh gjithmonë demokracinë në raport me pushtetin. Sepse pushtet ka dhe në vende jo demokratike. Dhe kjo për arsye shumë të thjeshtë. Kur lexoj relacionin kolegja Ysi, përmendi që unë kam lindur Qepan Skraparit. Qepani Skraparit është një fshat shumë i thellë malor në një rreth që dihet ndër më malorët dhe më të thellët në Shqipëri. Kur unë kam qenë student, ëndra që kisha unë maksimale ishe për të bërë pedagog. Dhe profesor Angjeli, që ka qenë edhe pedagogu im, e di këtë shumë mirë. Sepse në vitin 88 ishte vështirë të ndroje që të bëheshe deputet, që të bëheshe kryeministër, që të bëheshe kryetar parlamenti, siç jam unë sot, apo edhe aq më tepër që zgjidheshe president. Dhe unë kam patur këtë mundësi vetëm falë demokracisë dhe mundësive që ajo më ka dhënë vetëm mua, por ju ka dhënë edhe juve, u ka dhënë edhe shumë shqiptarëve tjerë, për të gëzuar liritë e tyre, për të ndryshuar vendin tonë dhe për t'i dhënë atij këtë mundësi që të jetë i vend antar i NATO-s për vitesh, një vend kandidat për Bashkimin Evropian, një vend që ka të gjitha mundësitë të çelë negociatat së afërmi, nëse ne do të arrijmë të bëjmë çdo sakrificë për të mbrojtur standardet e njëjtshme të demokracisë dhe për të çuar ato akoma tej, sidomos në orët, në ditët dhe në javët që vinë, duke realizuar zgjedhjet të standardeve më të larta gjithë përfshirëse dhe demokratike, me qëllim që të forcojmë legitimitetin e gjithë institucioneve tona dhe njëkohësisht me qëllim që të krijojmë të gjitha mundësitë, të gjitha shanset për jadem më frymëzues për të rinjt dhe për fëmijët e gjithë shqiptarëve. Ndaj, unë do të bëj çdo gjë në gjitha cilësitë e mia për të justifikuar këtë besim që ju më dhatë sot, jo vetëm përpara jush, por para gjithë qytetarëve shqiptar, përpara Kushtetutës së Republikës Shqipërisë, përpara interesave më të rëndësishme që kanë të bëjnë me stabilitetin, me sigurinë kombëtare, me të ardhmen europiane të vendit tonë, dhe do të lutesha të gjithëve që janë këtu, por edhe që mungojnë
të përpiqemi në këto orë, në këto ditë, të japim jo thjesht gjithë partive, por në rreth parë çdo qytetari shqiptar mundësinë që të kontribuojë në zgjedhjet më të ndershme, më të lira dhe më demokratike që vendi meriton. Në 21 korrik në mëngjes, kur ishin shuar shpresat për konsensusin për ndryshimet kushtetuese, për reformën në drejtësi, kam qenë shumë i shqetësuar dhe kam apeluar këtu për të bërë çdo përpjekje që të gjenim konsensusin në mënyrë që Shqipëria të mos bëjë Maqedoni. Dje ne kemi parë të gjithë ngjarje tronditse në kuvendin e Maqedonisë, të cilat vijnë për shkak të një konflikti kokëforcie politike të papranueshme. Ndaj unë edhe herë tjetër dua të apeloj të gjithëve të bëjmë çdo gjë për stabilitetin e vendit, për legjitimitetin e institucioneve tona, në mënyrë që të mos sakrifikojmë gjithë këto arritje shumë të mëdha që vendi ka deri tani dhe ka realizuar edhe gjatë tyre gati 4 viteve të kësaj legjislature dhe të këtij mandati qeverisës, pasi kjo është një detyrë dhe është një përgjegjësi e secilit prej nesh që të bëjë gjithçka. E di që po të kishin dalë 83 vota, do të dëgjonim zoti Ruçi këngën se prandaj u dogjën 3 raundet e para se nuk I kishin 84 vota. Kur e vërteta është mjaft e qartë dhe kokëfort për të gjithë ne që kemi bërë përpjekje gjatë këtyre javëve për të evituar këtë ngërç dhe këtë situatë tërësisht të pamerituar për vendin dhe qytetarët tanë lidhur me çështjen e zgjedhjeve. Dhe kur të gjithë e dinë që disponimi nga ana e jonë dhe nga ana ime në mënyrë veçantë ka qenë maksimale që dhe posti I presidentit të Republikës, pavarësisht se kjo mazhorancë I kishte dhe I ka votat, dhe I kishte për ta zgjedhur që në raundin e parë, të investohej për një konsensus sa më të gjerë për të përmirësuar klimën e besimit në vend. Megjithatë, janë disa afate dhe në demokraci unë mendoj që të gjithë jo vetëm duhet të presim, por edhe duhet të japim, duhet të investojmë për përmirësuar klimën, për të rritur mirëbesimin, por edhe për ta mbrojtur, për ta zhvilluar demokracinë. Kështu që shpresoj dhe besoj se ende ka kohë për të krijuar një atmosferë krejtësisht tjetër për zgjedhjet e ardhshme, në mënyrë që edhe në 24 korrik, ditën kur do të betohet presidenti që ju keni votuar sot, jo thjesht kjo sallë të jetë plot, se kjo nuk besoj se është më e rëndësishme, por Shqipëria të jetë shumë e qetë se sot dhe me të ardhme europiane akoma më solide dhe këtë mund të arrijmë vetëm duke punuar dhe bashkëpunuar të gjithë. Kështu që ju falenderoj shumë për përkrahjen tuaj, për pjesëmarrjen tuaj, për votimin tuaj. Unë do të votuar me shumë dëshirë sot për jo pak kolege dhe kolegë që janë këtu, apo dhe që mungojnë, por edhe për mjaft tjerë
që nuk janë deputet, por që janë personalitete me kontribute të shquara në vendin tonë dhe që mund ta bënin këtë detyrë akoma edhe mirë se unë. Por rrethanat më dhanë mua këtë mundësi dhe unë do të bëj gjithçka që të justifikoj besimin tuaj. Faleminderit. Atëre, faleminderit, kam nderin, privilegjin, padyshim edhe kënaqësinë që t'i shpreh Zotit Meta urimet më të mira sot në ditën e zgjedhjes si Presidenti i Republikës.